Menaxhimi i mbetjeve dhe emergjenca civile ishte fokus i një takimi të zhvilluar në Lezhë nga Agjencia për Veçqeverisje Vendore. Enea Hoti, drejtori i Agjencisë për Mbështetjen e Pushtetit Vendor, tha se Bashkia e Lezhës është një ndër bashkitë model të aplikimit të praktikave të mira dhe rezultatet janë të dukshme. Është një projekt që Agjencia së bashku me projektin Bashkitë Forta e kemi nisur para 3 vitesh në kuadrin e një konkursi për të zgjedhur bashkitë që kanë praktikat më të mira për sa i përket fushave tyre të kompetencës dhe shërbimeve. Këto praktika në konkurs janë përzgjedhur dy bashki, Bashkia e Lezhës për praktikën e mirë të menaxhimit të mbetjeve urbane. Kryebashkiaku i Lezhës Pirin Dreu tha se menaxhimi i mbetjeve është kthyer në fokus të këtij institucioni, ndërsa rezultatet janë përmirësuar ndjeshëm nga viti në vit, duke kthyer kështu Lezhën dhe zonat bregdetare të saj ndër më të pastrat në vend. Për fatin tonë të mirë ka qenë edhe vit pandemik me pjesëmarrje po themi diku te 50% që na la ne lishmërinë të eksperimentojmë. Ka pas një skepticizëm në fillim, më thonë drejtën, jemi konsultuar dhe me Bashkitë e Forta, jemi konsultuar dhe me GIZ, jemi konsultuar dhe me stafin e mbrëmshëm, në fakt u realizu. U realizu me një bashkëpunim mes bashkisë, operatorëve turistikë edhe operatorëve të pastrimit që kemi ne. Por ishtë vërtetës, sistemi i pastrimit që kishim ne ishte një sistem i çuditshëm. Paguajmë lek dy herë, edhe për pikat e transferimit, por shumë nga këtu në pikë transferimi që stacionet transferimi që nuk ekzistoshin. Fakt. Në verifikimin të rënd që bëmë ne nuk ekziston asnjë. Kompanitë mëshin lek dy herë, pastaj nga pika transferimit në landfill. I bide që realisht nga pika transferimit në landfill ti do të çosh më pak. Se supozohet që në pikë transferimit i bën ndarjen në burim atje. S'ka sens që të marrësh dy herë lek nga bashkia dhe të qesh në landfill. Po thuaj se atë sasi më dërgosh ne na duk handicap dhe hyjmë bëmë edhe një analizë të holl të gjithë situatës së shpenzimeve që bashkia kishte për operatorët. Operatorët përgjigjen vetëm për 20%, do të thotë për 20 metra katror rreth kosht. Pastaj të tjerat ishin në mëshirë të Zotit. Eksperimentuam zonën e Kunës, ku ne edhe u futëm me një investim bashkë me biznesin atje me një shëditore. Investuam duke heqë koshat e mbetërinë atje, duke lënë vetëm qendrën e shëngjimit të familjarë. Së bashku me kryetarët e bashkive të tjera që janë përzgjedhur në projektin Praktika të Mira, u zhvillua një vizitë në terren për të parë nga afër punën e bërë nga kjo njësi vendore në kulmin e sezonit turistik.